Qa to, veç po Shumë dallon. E tani me jam ardhë e u kon kusu edhe kom tha ku qysh me gjet atë çik tash se s'kam, a din qysh me gjet as emër as nuk ko, veç ku ma ka çu follow një çik pa foto pa, privat komplet, pa foto, pa followeria hiç, e ja kum pranu, apo kupton? Po si kum dit as kush është. E unë që një javë E po të të ndjenjë që është ajo? Jo, po ja pranova, veç ja pranova hajt, thash edhe i ka pas, nuk po du me thë emrin, po i ka pas diçish pa lidhje, veç ja pranova. Tani mas një javën e ty menu non stop i vjet djalin e migjës, ai më i madh se unë, qysh me ja gjet emrin, a ka naj, ma qysh me qysh muj me a lyp në Kosovë, është e Prishtinës, a muj me gjet diqysh, apo kupton? Tani ai ka thënë, jo qysh me gjet. Veç ku ja kqyra storyn mas një jave, po që është aja, kuku. E tani, po, mos u. Tani është, po jo, po jo, po tani veç po thami na taku gjithë grupa soj edhe grupa djali i migjës e këta grupa jam në Kosovë na taku dhe na për kafe. E veç po më intereson, a të shkrujti aja e shkrujti ti i fare? Po ajo ja pas ka po e në Facebook. Këtë sa nuk e di. Hajde, hajde. Këtë sa nuk e di, ja s'di, nuk di. Po jam shku tani na shku gjithë na për kafe, na taku Kur krejt pëlqen bashkë. kështu të një qika, i shkruan të i pare, a i ki natën? Pret ajo me të shkru. Une, dyqysh të une është interesant, ku të më pëlqen një qik shumë, bashkë me ato nuk jam qysh duhet me ka. Po një qik që nuk më pëlqen hiç, më shpej shumë ma let, me të ka për qafe, më bë komplimente, po bashkë ku të më pëlqen një qik, jam ma... Ma i Nuk e di, ndrojtur. po, nuk e di pse e kam këtë farë E budallaki. ti, Leo? Po pa lidhje, po jo se shumë pa lidhje. Provoj me kap një stop, kështu ta fut në kry, nështë ta të vjen Ja, truni, vërët edhe kthehesh. E bën të kundërtën. Duhet me bë normal E kundër. kështu a gjelozën, Drilën? Se dukesh që je pak. Po, nëse më kish jap aja arsye me xhelozu, nuk më kish Po pëlqy. nuk është gjelozi për shembull veç nëse sheh ato të fol me një djalë. I kam xhelozi, sigurt, po jo nuk besoj që i A marr qa veti. kaner mush me të xhelozu veç pse duket bukur. Po dhe, Ja, bu, e qaj veç vesh se u ka vesh bukur. për shembull, duket pak pjesë të trupit. Na, po, na. Hiq valla pa të duk hiq, mundet me të duk ty shumë e mirë edhe me thonë pse vesh kaq bukur, ka më.